Ritane kelimen me vujtje ve halde, një librën e dorë në shpate ve zale. Për lotët Jonus Delaj, lahutari ndoshta i fundit në treve në Malsis, një vazhdues i gjalli traditës, historisë dhe krenarisë lashtë e posit të kreshnikëve. Prej 67 vitesh, Jonus Delaj nuk resh duke kënduar e shkruar këngë Malsis, historisë së saj të lavdishme, traditës, kulturës dhe personazheve më të rëndësishëm në shekujt e gjatë të Malsis. Jonus Delaj tregon se në moshën 7 vjeçare filloi të binte lahutës në një moshë kur lahuta ishte më e madhe edhe se vetë artisti. Këtë instrument muzikore ka trashëguar nga babai dhe gjyshi që ishin mjeshtra të lahutës. Po lahuta ka rata që shumë heret në dorën e malsorit. Ka rata shumë heret. Aja shkënun për dasma. Bile, lahuta edhe ka vajtua. Kur Krejl Nikola ose Knjaz Nikola i Malizi, ja të në viteve, kishte organizua ushtrin për me shtru malsin e male. Po këtë janë shumë heret. Edhe në urën e Rëzhanicës, që ashtë në zonën e anejnë të Malizi, në urën e Rëzhanicës ishte bloku ushtria. I thot generalit, po për çka? I thot, ke nalë në Rëzhanicës. I thot, por, unë nuk më në vras lahutarin, thot. I thot generali. Po që furë nga lahutari, thot, me ushtrin time. E thot, se unë i vras thot një malsor, a i mi bë një kanë, dhe kanë ma frimzon thot malsin, edhe ngrihen malsor. Po, eposin e kreshnikve është shumë i veçantë, shumë i veçantë. Unë kur taq kam debatua me Ramadan Sokolin, që ishte gjeniu, ai kuven me te, ai të lente të tanë ditën e tanë natën, kur të flitë për lahutën, kur të flitë për fyllin, kur të flitë për zëmanën që i ka pas malsia. Përgatitja e eposit të kreshnikëve dhe lahutës të kreshnikëve për në UNESCO, si pas lahutarit Delaj, ka disa specifika, por nuk duhet harruar që ajo është instrument që serbët na e kanë kopjuar dhe se lashtësia e saj në trojet tona është e vërtetuar dhe nga vargjet e atë gjergjfishtës. Është 2.000 apo 3.000 vjeçare. Dhe si shtot fishta, se më ka taku e kam lexu fishtën shumë i ri. Në fakt, por sa kam mojtë men. Por a i thot, që serbet kanë arë, thot, 1.200 vjetë, ne kemi bëma dy sheku, i thot, kur kanë arë serbet dhe ata e regjistruan lahutën. Se edhe ata e kanë lahutën. Nuk du të tonë që ata se kanë. E kanë lahutën, por kanë arë masnesh dhe kanë kopiuat të këna. 30 vitet e demokracisë janë vitet më të zymta të artit dhe kulturës shqiptare, sidomos të pjesës folklorike që përbën identitetin ton kombëtar, shprehet i zhgënjur lahutari Delaj. Tradita dhe historia në muzikë janë lënë në harres, ndërsa nuk ka asnjë iniciativë për vijimin e traditës, duke nisur nga shkolla qoftë nënvjeçare apo ato të muzikës. Të ketë një orë mësimit apo një gjysmore të mësimit në shkolla. A ka më gjunah thaç edhe një herë? Ka më gjunah kur lehen këto tradita? E nuk i din, unë kam shkuar një rast tek kjo Merita Curri. Jonus Delaj e ka bërë vetë lahutën me një telë që mba në dorë. Ai ka ruajtur çdo element dhe për 35 vitesh, ajo është e pandar nga ai.